që të mbani dhëmbë të bardhë me disa produkte natyrale. Të gjithë ne luftojmë për të patur një buzëqeshje të bukur dhe kjo ndodh vetëm kur ne kemi dhëmbë të bardhë, sepse këto të fundit na tregojnë person tërheqës, të shëndetshëm dhe të ri. Por shumë nga ju nuk guxon të qeshni në publik për shkak se nuk keni pasur mundësi të shkoni te stomatologu për të bërë të mundur zbardhjen e tyre. Por duhet të dini se ekzistojnë disa produkte natyrale që bëjnë të mundur zbardhjen e dhëmbëve në kushte shtëpie. Luleshtrydhja me sodën. 10 luleshtrydhe të grira në një lukë sot aplikojeni mbi dhëmbët 2 herë në ditë për disa javë dhe do të keni rezultate të shkëlqyera. Sod me limon. Gjysmë lugë sod dhe disa pika lëng limoni ose ujë dhe aplikojeni në dhëmbë me furçë ose me gishta. Lëkura e bananes. Ju ndihmojnë 3 lëkura bananesh që i fërkoni tek dhëmbët për 10 minuta. Lëreni të pushojë për 20 minuta dhe pastaj lajmi. Do të japin patjetër rezultate të larta. Do të mbani të pastër dhe të bardhë dhëmbët tuaj në mënyrë natyrale.